Kryeministri Edi Rama ishte rikthyer argumentit të tij se ndotësit e mëdhenj të klimës nuk po marrin masat e duhura, ndërkohë që vende si Shqipëria që energjinë e saj e prodhon nga burimet e ripërtëritshme vuan pasojat. I come here from a little country. Vi këtu nga një vend I vogël në mes të Evropës, Shqipëria, ku jemi krenar që kemi prodhim 100% me energji të ripërtëritshme. Por çfarë nën kupton për të ardhmen e botës nëse ndotësit më të mëdhenj vazhdojnë punën e tyre sipërherë? Larg qoftë jap leksion ndonjërit, duke qenë se në fund të fundit jemi mësuar që të na bëjnë leksione, jo t'u bëjmë ne të tjerëve. Por ajo që po them është çfarë dreqim po bëjmë në këto mbledhje njëra pas tjetrës, nëse nuk ka vullnet të përbashkët politik në horizont për të shkuar për te fjalëve dhe për të bashkuar për veprime kuptim plota. Dhe ç'është më e keqja, disa aktorë të mëdhenj dhe të vegjël edhe e bojkotuan këtë ngjarje vjetore. Qëndrimin e tij kryeministri bëri në samitin e liderëve botëror për ndryshimet klimatike në takimin e 29 në Baku të Azerbajxhanit.